Kryetari i Prizrenit, Mytaher Haskuka, tha se për vjetori i rënjes e komandant Petriti Remzi Ademaj po shënohet me një aktivitet shumë fisnik si që është dhurimi i gjakut. Është një vepër shumë fisnike edhe shumë domethënë se për vjetorin e rënjes e komandant Remzi Ademaj. Edhe në atë aspekt, në këtë situatë ku kemi një emergjens të shëndetit publik, ku kemi pandemin COVID-19, çdo domthonë durimi i gjakut duhet të jetë prioritet nga se ka shumë njerëz të cilëve ju nevojitet gjaku dhe ne kemi gjithmonë probleme me donatorët. Ndërsa Isa Berisha, sekretari i degës së shoqatës së veteranëve në Prizren, tha se së bashku me familjen Ademaj e organizuan këtë aktivitet me qëllim që edhe në këtë kohë të dalin në ndihmë popullit. Kemi organizuar këtë aktivitet për dhurimin e gjakut. Kjo është edhe një sakrificë dhe një simbolik jashtëzakonisht e madhe për familjen Ademaj, pasi që kur ishte nevoja në momentet më të vështira e dhan, domethënë edhe antarin e familjes. Dhurimi i gjakut është një simbolik jashtëzakonisht e mirë dhe domosdoshme për situatën në cilën gjendemi. Për të dhuruar gjak në qendrën rajonale të transfuzionit të gjakut në Prizren, kishte ardhur edhe vëllai i heroit Remzi Ademaj Shabani. Kjo nuk është era pa që po dhurojmë gjak për nder të rënjes së komandantit Remzi Ademaj. Kjo është një iniciativë familjare, është viti i tretë, është një gjest human për të shpështu jetë njerëju. Tu e ditë se situata është jashtë e vështirë me virusin aktual. Edhe ne ju bashkangjitëm iniciativës dhërimit gjakut për me ndihmua sa do pak. Nismës për dhurimin vullnetar të gjakut ju bashkuan edhe qytetarë të tjerë.